Ngjone këtu ore. Ke provimi funit, gjithë kishit kopju. Se mos menoni që të ju vej gjithë dhe dhjeta. S'ka shans. Kam vendos që nga provimi sot dhe në vazhdim do jenë 15 grupe. More vesh. Që mos ketë shanse me kopju njeri. Kaq po ju them. Një provim do e ketë njëri në bank parë, tjetrin do e ketë ai në bank të funit. Kështu s'ka shanse të kopjoni. Edhe mos shkoni të pyesni klasat paralele për pyetje, mos shkoni. Se nuk jua japin. Edhe po jua dhanë do jua japin gabim. Mirë, mos më bëni të bëj 15 provime ndryshme për gjitha klasat që kam. Se e bëj unë. Aq, aq ma thot truni. Aj këta, do kopjojnë këta. Hajde, filloni provimin. Na paska dalë leshi këtu. Ça ke aty poshtë, mi goca, ha? Ça ke aty poshtë? Që kontrollon kështu. Ço, ço i hajde shofer, ça ke? Ço, ço. Mirë. Pa se po kopjoje. Pse më shef sytë re mue, ha? Pse më shef sytë? Në që të shofësh provimin? Po kopjon ti, e di unë. Jam shumë e bukur. Haj ky, 4, direkt. Nuk do ta shoh hiç provimin tat, ke kopju 4. Ça e ke emrin ti re? Ta harrova emrin se s'e di.